решение я мечтать стать. У меня еще ви, друг раз на джу ступи, старшу мику найти, курс сюрприза я ты. Большой мой пассион, дэн гей он ка найти, бушем плет эмоцион, дэн избирта сюрприза. Е ти, попо-а-йо, я, попо-а-йо, я, попо-а-йо, сюрприза е ти. Beso de Yeti, andro de Yeti, corco de ya su visa Yeti. Espresso de Yeti, scruai de Yeti, guzzo de ya su visa Yeti. Dieci luntu, lo te emozione, lo sensazione. Dai un mos moroni, le dai un accioni, na telefononi. Se su visa montieni you. Dieci luntu, plot emozione, plot sensazione. Una mai ci vi, trocas non so strapi, sa shum di canai si, cur su visa yeti. Bash dojo me passion, dhen diej un canai si, bushem plot emozion, dhen is bërta surpriza. Yeti, popo ajo je, popo ajo je, popo ajo surpriza yeti. Beso de yeti, andro de yeti, corco de ya surpriza yeti. Espresso de yeti, scruai de yeti, guzzo de ya surpriza yeti. Dieci luntu, plot emozione, plot sensazione. Surpriza yeti. Surpriza Yeti. Surpriza Yeti. Surpriza Yeti. Dhe me të vërtet, mirë mbrëma, ndjehemi me të vërtet lumtur duke surprizuar. Edhe kjo javë do të jetë, edhe kjo diel do të jetë shumë letra, shumë surpriza, shumë momente. Personazhet e kënga Surpriza Yeti kanë filluar të shtohen. Po, kemi bërë italianët në fund flasin shqip, kjo është shumë e rëndësishme. Do jetë kriter. Jo vetëm shqiptarët që punojnë në Agon Channel duhet flasin italisht. Por edhe italianët që punojnë Agon Channel do të flasin shqip. Ka nisur kurset intensive, urim me punë të mbarë, surpriza jeni ju kolegë italian. Mande një pjesë mirë italiane me Sonia duke e thënë, sepse thonë Agon, dhe në këtë moment duke thënë Agon, automatikisht ke folur pak shqip. Për gjithë ata që ndjekin kanalin 33. Shqip. Shqip. Surpriza jeni ti është program shqiptar dhe do flitet vetëm shqip. Edhe sonte, me shumë surpriza. Edhe sonte me shumë surpriza, shoh letrat. Natyrisht, qetësori jemi, kemi përqafuar teorinë e faktit se duhet rrethohesh nga energjia e mirë, të japësh që edhe të marrësh energji. Pozitivizëm. Që do të thotë, rrethoni me njerëz pozitiv, me njerëz të mirë, me njerëz që bëjnë të lumtur. Shkruani te surpriza. Vetëm kështu shpreha fituar. Po, edhe kjo vlen. Shkruani te surpriza. Është shumë e rëndësishme. Është praktiku në këtë program, unë jam. Kam zgjidhur tani, ju lutem shumë, kemi thënë disa herë do ta rithemi, do ta strarithemi. Numër telefoni, adresë saktë dhe qëndroni kontakt se i bjemi derës. Sepse për ne nuk ka gjë më të bukur se sa shprehja e mirënjohjes në fytyrën, sytë dhe buzëqeshjen tuaj. Dakor, qetësor. Po, jam jam gati, jam si vetë. Kan ardhur shumë mesazhe. Absolutisht, i kemi këtu një pjesë. Nuk kanë ndjekur, por kanë nga ata qetësor që janë në shumë të rasteve donator apo biznesmen, të cilët duan të rishohin rastet me qëllim që të ndërhyjnë edhe atëherë kur ne kemi plotësuar një pjesë të dëshirës ose ku nuk ja kemi dalë dot. Edhe për një të rikujtuar. Je gati? Ka pasur raste që nuk ja kemi dalë dot ne? Megjithatë, nuk e di. Mbas edhe mund. Shohim një javë e kaluar. Po shohim se mos ka ndodhur ndonjë gjë në javën e kaluar dhe kena bë figurë të keqe. Çdo cep i Shqipërisë. Në radhë parë, faleminderit që na besoni. Kto në fakt janë letra të shkruara me dorë që janë edhe më emocionale. Dua të falenderoj Dentalux, mjekun italian i cili do të mundsoj të ndërhyrje tek Borbarda, e cila ka një vlerë që unë dua ta bëj publike, sepse kjo është relativisht dëshirë ëndër e realizuar, por që është djersa dhe mundi atyre njerëzve që kanë këtë klinik, është 5000 euro, i gjithë trajtimi. Vajza juaj, pasi ka kaluar nga zyrat e Agon Channelit, ka shkruar në fillim në Facebook të programit Surpriza Yeti, ne jemi pjesë e atij programi, unë jam pjesë të Surpriza. Surpriza jeni ju. Kam menduar të çoj në një darkë tek Serendipity. Një ditë që po fliste, shpreu se do dëshironte të botonte librin e saj të radhës, që i ka të shkruar, dhe t'ja dhuronte grave, falas, si më pe, si më pe, si më pe, më shkruar dhe njërë të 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 të
surpriza jeti, shepa. Përshëndetje Nertila, Sonila dhe staf i saj më kanë njoftuar që ju do të kishit shumë dëshirë të botonet një ndërshkrimin tuaj, dhe unë me kënaqësi mund të them se jam e gatshme ta lexoj atë me vëmendje. Ori, surpriza e ti edhe sonte! High above the chimney top, that's where you find me, oh, somewhere over the rainbow, blue. Grazie, tu sei mio fan e io voglio bene a te. The dream that you did to, oh why, can't I? Në kopës ose në çerdhe, sipas moshës që ka fëmia, mia duhet të marri terapi zhvillimi në disa fusha që mund të bëhen jashtë orarit të kopshtit. Dhe ne tani do të hyjmë këtu sepse do t'i çojmë disa lodra gesianës. Ky dyqan lodrash, me thënë të vërtetën, dashurmi, që është partner në programin Surpriza e ti. Gjesi, përshëndetje. Qenë durata të lodra? Më kam sjell, edhe një çfarë. E ke qef shatrën ti? Kur vjeshi? Diqi prej teje s'ka më shkërkoj, kur staroj, që pon të t'bua, fati s'lejoj, të ishe me mua. Por ne kemi biseduar me Çunat për surprizën që nga kishe shkuatën, ishe për dëshirën që nga kishe shkuatën, e morën përsi për të ta plëtsuar dëshirën, dhe tani, një nga poezitë tua, unë ja kam kaluar të gjitha poezitë Çunat. Që nga mere që të dalin në tregë. Ajde albumi është i thjeshtë për të bërë dy zemra, bizatoni, gjëra të tjera shumë interesante. Çfarë ndodh me ju? Më tregoni pak. Keni bërë ndërkohë? Pra ja, nuk ishim lënë asnjë surprizë pa bërë. Jo, një moment, një moment. Kush ishte fare? Premtime të bërë ata. Prendi me kemi, po. E deri në fund ka. Po, shkoa, nuk është se jemi një pengus. Atër, o do marim për sipër. Po? Që mos lëmë, do më thënë, ta qojmë rendimentin 100%, pra çdo premtim që bëhet të plotësot. Por disa kanë nevojë për kohën e durë. E mos e në konkurrencë me politikën shqiptare jemi, që ka gjithë premtimet që bëhet vetëm 0.0001% realizojmë. Mos na krahasoj me të vërtetë me ata. Që sa realizojmë. Nuk po them asgjë, na krahasoj, u bë fakt i kryer. Në fakt, disa surpriza kanë nevojë për një kohë të caktuar, Sonila, sepse nuk mundemi që t'i zgjidhim me njëherë. Edhe mjekët, edhe personat që marrin përsipër kanë kohën e vet në dispozicion. Ja, nisim me një histori të javës kaluar. Jo, ju kujtohet Gersiana, vajza e vogël 5 vjeçare e mami Albanës. Albana kalon një jetë shumë të vështirë. Ka menduar deri në moshën 5 vjeçare të Gersianës për shkak të mungesës komunikimit të saj se ishte autike. Kur ne shkuam e takuam qetësori Lorina, pa një realitet të trisht të kësaj familje në cilën raporti jo i mirë me disbashortës e bashortit natyrisht lëgjon tek fëmia. Ju a kujtoj edhe një herë këtë histori. Unë jam e bindur që pa shpresën, shumë probleme që kemi në jetë, dhimbje, vuajtje, sëmundje, nuk do të përballoheshin, do të ishin krejt të papërballueshme. I wanna hide the truth. Lindi Gesiana, tani e se përse nuk po flet kjo gocë, po që diqim se po rritëshe dhe nuk po fliste, po po nga tregon të me shanjën. Unë si nanu bëra me rak dhe shkova prap të doktore. Dhe a i më tha shpire, tha në për terapira, në për gjera. Po me se ta shpiu në shkreta, tani. Nuk flet, nuk të tregon, po të thua, nuk kërkon gjë, veçëm ti japësh vetë, ta thresësh vetë, ta ngacmosh vetë për çdo gjë. Dhe më thanë që ka sëmundjen e autizmit. Unë nuk e di, se nuk e di, nuk ka shumë, sa nuk e ka prekur shumë. Koca tani do të bëj vizitë, të bëj analizat, diçka.
që dhe të qetësojmë dhe ne. I wanna hide the truth, I wanna shelter you, but with the beast inside, there's no... Kush është nën? Në të qasë të di, qëfar vuan Albana? Gjesiana ka shku në Kopës, kjo është një gjë shumë e mirë, pavarësisht problematikave që ka, fëmia duhet të punojë në familje, duhet të punojë me terapitë, por ama shumë e rëndësishme është që ata jetë me bashkëmoshatarët e saj në Kopshtë. Ne bëm një vlerësim para prak këtu në qendër, bëm dhe një intervistë të shkurtur me nënën për të krijuar një ide për problemet që ka Gjesiana. Nuk duket të ketë shenjat e autizmit, për të cilin juve ju interesuat, kishit interesimin më të madh. Fëmia ka një zhvillim të drejtë në atë drejtim, por ka një bonesë të zhvillimit në disa fusha, në fushën e socializimit, në fushën e komunikimit, fushën emocionale, nuk reagon ashtu si duhet. Mendoj që po të punohet mirë me të dhe sigurisht edhe disa probleme që të mbarbajtjes së familjes, them që do të shohim ndryshime e Gjesiana të dukshme, sepse është moshë e vogël që akoma fëmia përfiton. Është si ai brumi i butë që jep një formë dhe merr formën që do të jetë. Unë them Albana, si shpresa është aty, edhe shpresa së gjithmonë për që e të surprizoj, Gjesiana do merret përsipër nga kjo qendër. Dhe ky është lajmi i mirë i parë. Ne në fakt sollim për Gjesianën lotrat. Mirëmbrëma zonjësie. Se ke kaluar mirë? Albana, t'i japim fjalën që shumë shpejt do të gjejmë një punë për ju. Dhe do të jemi këtu që ne do ta diskutojmë dhe ju do ta për maksimalisht. Një javë do të jeni në një punë të denjë për të garantuar të ardhurat në familjen tuaj. Ky është momenti që kemi dhënë fjalën. I parë i mirë që mori Albana, mamaja e Gjesianës nga eva e kaluar është se Gjesiana nuk është autike. Autizmi nuk është sëmundje, është një problem. Është një gjendje. Kjo duhet kapur më herët për të garantuar integrimin e fëmijëve, për të kaluar në një botë tranzitore përpara se të kthehen botës së vërtetë dhe reale. Por sot ne kemi lajmin e dytë mirë. E kush më mirë se një qendër që quhet Ndihmoni Jetën, sepse kur ke ndihmuar fëmijët, ke ndihmuar jetën, mund ta bën tek këtë gjë. Drejtoria ekzekutive, zonja Afrodita Seiti, është sonte tek Surpriza Jeti. Mirë se erdhët. Mirë se i gjetëm. Zonja Seiti. Afrodita, mirë mbrëma. Afrohonin në qendër. Një mike Agon Channel, sepse në sotet ti televizioni i keni shëtitur pothuajse të gjitha. Në gjithë programet kanë dashur tek Afroditën. Kemi pasur nderin, madje ta kemi pasur tek të parët dhe të falenderojmë me të vërtetë. Zonja Seiti, ju jeni njohur me rastin e Gjesianës. Gjëja e parë që menduat kur ja prezantuam këtë rast, cila ishte? Çfarë ju bëri më përshtypje? Si fillim dua t'ju falenderoj, pavarësisht se kam qenë shumë herë mikja juaj në për emisione, dua t'ju falenderoj për këtë emision të mrekullueshëm që juve bëni, Surpriza Jeti. Si edhe puna juaj, ju çdo ditë bëni këtë gjë në vetëm një herë në javë. Që jeni gjithmonë duke surprizuar për mirë njerëzit në nevojë dhe në këtë pikë, në këtë mision ne jemi komplementar, se edhe ne misioni jon ky është të vim në ndihmë njerëzve në nevojë. Dhe sapo faleminderit. Sa u po kontaktova nga juve, mendova me njëherë për një rast të ri të një fëmije me autizm, 5 vjeç. Me njëherë, jo vetëm eksperienca jonë në këtë fush, por edhe ajo që unë jam edhe nën, më qoj me njëherë në që ky fëmi duhet ndihmuar sa më shpejt, se një fëmi 5 vjeç me autizm ndihma duhet i dhënë që më përpara. Prandaj, mendova sa më shpejt të diagnostikohet edhe të filloj puna me Gjesianën. Kjo më shtua akoma më shumë kur e pash Gjesianën. Atë ëngjël të vogël që... Me syçka blu. Me syçka blu, tamam ëngjël, që duhej ndihmuar. Dhe me njerë, angazhova stafin tim për t'i dhënë ndihmën e pare dhe për t'arritur në ato përfundime, që... Nuk kjo është një rast autik. Që nuk është një rast autik, dhe kjo na gëzoi më shumë. Gjesiana, problematikat e saj rrjedhin nga ato nga emocionale, sociale, të komunikimit. Në fakt, Gjesiana ka qenë dëshmitare disa ngjarjeve të rënda të familja, unë dua të flasë për të. Ashtu dhe sidomos problemet në komunikim janë gjithmonë
e më shumë pasoj dhe të këtyre gjërave që ajo pra, shikon edhe ndjen në familjen e saj. Zonja Sejdi, çfarë i duaj Gërsianës? Një fëmijë si Gërsiana që ka qenë dëshmitare këtyre ngjarjeve, që vështirësia në komunikimin ka ardhur sepse nuk është rritur si fëmijët e tjerë me ngrohtësinë domosdoshme. Çfarë i duaj Gërsianës atëherë në këtë rast? Gërsiana duhet të jetë e lumtur. Gërsiana duhet të jetë mes fëmijëve si Gërsiana. Duhet të punohet me të në të gjitha drejtimet ku ajo shfaq këto problematika të vogla që ka dhe të punohet sa më shpejt. Të nxirret nga ajo jeta brenda me vetë. Ju keni patur sukses me raste të ngjashme, nuk po flas vetëm për autizmin ku natyrisht puna e qendrës tuaj është tashmë e njohur dhe nduaj një duar trokitje të fortë, sepse zonja Seiti nuk është vetëm drejtoresh ekzekutive. Zonja Seiti ka dhënë shpirtin kësaj qendre, për shkak se është një nga ato nëna që e ka provuar se çdo të thotë kesh një fëmijë me probleme. Kështu është Sonila. Keni patur sukses zonja Seiti në raste të ngjashme si Gërsiana flas. Sukseset kanë qenë shumë të mëdha me raste si Gërsiana. Ne kemi sukseset edhe me fëmijët me autik, sepse në qendër tonë kemi rreth 20 fëmijë që i trajtojmë me autizëm nga mosha 5 vjeç deri në moshën 15 vjeç. Dhe kemi pasur arritje shumë të mira në këtë drejtim. Kemi mundësuar që ata të zhvillohen, të futen në kopse, në shkolla me bashkëmoshatarët, por ama kemi bërë një punë shumë profesionale për atë kohë që i kemi pasur atje, dhe synimi, si që thash, është gjithmonë të integrohen. Zonja Sejti, më ka përpër shtypje edhe kur tregon të historinë Albana, edhe jashtë kamerave. Ka tentuar të që Gërsianën në Kopësht dhe nuk ja kanë pranuar. Me njëherë ka pasur një ndjesi para gjukimi dhe stigme për balë Gërsianës, si dalohet leqëm që ka probleme komunikimi, por e kanë konsideruar si një rast autik me cilin nuk mund të merren edukatorët. Një këshill, ju lutem, për edukatorët apo ata drejtues institucioneve arsimore kur janë përballë rasteve të tilla. Unë nuk dua të flas më shumë për anën ligjore, po dhe atë do ta cek, sepse është këta fëmijë e kanë të drejtën e tyre të rehabilitohen, të punohet me ta në komunikim, në socializim, në zhvillim kognitiv i themin, në të tëra drejtimet. E kanë të drejtën të jenë në kopshte dhe në shkolla me bashkëmoshatarët e tyre. Dhe këtë shoqëria, të gjithë ne duhet t'u mundësojmë, sepse ata janë njësoj si gjithë fëmijët e tjerë. Dhe në qoftë se jo vetëm ata që i kanë këto lloj problematikash, po dhe një fëmijë, çfarë do, në qoftë se e lë pa e futur bar në mes të fëmijëve të tjerë, pa punuar me të, do të filloj të ketë probleme të tilla. Jo fëmijë që janë të predispozuar që kanë këto lloj familjesh që të kenë nga këto lloj probleme si të Gërsianës. Pavarësisht se në qendrën tuaj, le të themi që në momentin që hyn bëhen si vlerësime paraprake ashtu dhe detajuara. Por të paktën ky është impakti i parë ku dhe një edukator mund t'ju sinjalizojë juve në këtë rast. Absolutisht. Dua të them që këta fëmijë edhe nga ana njerëzore duhet të pranohen në këto kopshe dhe në këto shkolla me gjithë fëmijët e tjerë dhe ndërkohë të orientohen në përqendra si jona që t'u japim shërbimet paraprake që t'i ndihmojmë të ecin njësoj në programet e kopshtit të shkollës me bashkëmoshatarët. Dhe këto nuk janë, më fal Sonila, nuk janë programe që i shpikim ne. Kështu punon gjithë bota me fëmijët. Janë standarde. Ka provuar në Komiteti Evropian dhe të gjitha. Janë standarde të shërbimeve dhe në Shqipëri. Janë standarde shumë të mira kemi. Dhe mua nuk më vjen mirë që këto lloj institucionesh që janë ngritur për të shërbyer këtyre fëmijëve, se janë, është një fjalë, janë e ardhmë, për çdo familje, janë... Është drita e syrit. Drita e syrit. Për çfarë? Unë mendoj që një këshill për të gjithë, jo vetëm që duhet t'i pranojnë një distyre, po t'u japin mbështetje, të kryojnë ambient të ngrohtë, që t'u kryojnë afeksion, që në mënyrë që ato të cilat ata do t'i ndihmojnë me programet e tyre, të sithen sa më shumë nga këta fëmijë, ata të gjejnë vetë. Dhe ambient i domosdoshëm, dhe psikik, dhe psikologjik mbi cilin të punohet. Zonja Sejti, unë do t'ju përqafoj tani fort, edhe në cilësinë mami që janë vetë, por rakë partë një mamaje si ju, që është ngritur mbi një moment të vështirë për të ndihmuar jo vetëm vajzën e saj, por fëmijët e shumë familjeve të tjera, sepse zonja Sejti, me zemrën e saj të madhe, pavarësisht se unë e di çfarë kostosh janë dhe çfarë vështirësisht për të ndjetuar qendra, por Gërsianës, shërbimin një mujor në këtë botë vogël tranzitore, që të jetë gati për të hyrë në Kopësht, do t'i asiguroj qendra e saj. Po. Faleminderit. Oh, faleminderit juve. Faleminderit Afrodita.
jo për Gërsjarin, po edhe për shumë fëmijë të tjerë, e kemi bërë dhe do ta bëjmë këtë gjë. Po unë e di vështirësinë tuaj. Se unë kuptoj që jeton në një vend ku nuk i keni ndihmën e domosdoshme. Absolutisht, por ajo që ndërzhndërtuar për këta fëmijë, e mban dashuria. E mban dashuria në këmbë shumë e vërtet dhe ne do ta një muaj, këtë muaj të parë që duhet një punë shumë e madhe, intensive, ti bëjmë një vlerësim akoma më të thelluar Gërsjanës, të nxjerrim të gjitha drejtimet, kapacitetet ku ajo ka, t'i ngrëm një program, ashtu si dim ne, për t'i ngritur programet, dhe të fillojmë të punojmë dhe të shikojmë ato fillesat e para të esjes së saj. Do të këtë përmirësime? Absolutisht, të gjithë. Shumë shpejt do të bëtë gati për shumë shpejt do të shikoni dhe do të jeni Albana, bëje gjumin të qetë sonte, më në fund, pas gjithë atyre muajve dhe viteve, ankë, Jakubu ta japim lajmin e mirë, me Gërsjanën do merremi ne dhe qendra. Po, dhe unë dua ta falenderoj edhe Albanën si nënën e Gërsjanës. Dua t'i them ti ri më shumë më afër Gërsjanës dhe ti kërkoj këto lloj programesh si programin tuaj Surpriza Jeti, ti kërkoj shërbimet si tonat, sepse ka edhe shërbimet të tilla që të ndihmojnë edhe kur je në nevojë si ç'është Albana. Dhe e uroj që të visa më shpejt pra nesë, në me zjefresin dhe Gërsjanën. Zonja Sejti është një knajsi e zakonshme. Falimderit për këtë knajsi që i dhatë një nëne në këtë rast, por naturisht përfitojmë nga rasti të kujtojmë punën e jerë zakonshme që bëhet në një qëndër që ndihmon jetën. Dhe të emre të të Zonja Sejti ishte knajsi, ju falimderit, do vim në qëndër të ndjekim punën duaj. Po, pa tjetër, falimderit. Po, Zonja Sejti, shumë falimderit. Ishte kjo surpriza e parë. E cila, në pak. Por, nuk kam mbaruar akoma këtu, që është e vërteta tani që zonja Afrodita na dha fjalën për mbajtjen e Gërsjanës dhe një muaj, më lehtëson dhe i lehtëson punën edhe Albanës, bazi unë kam folur me Alba Punësim, e kam diskutuar gjatë dhe gjerë, po e themi, dhe edhe me Albanën, por ishte një problem se Albana nuk linde dot fëmijën. Tani, nëse javën e parë ju dham fjalën dhe ju tham për një javë, tani shumë më shpejt që nga hëna, Albana do të jetë në punë. Dhe kjo është shumë e saktë nga një ndim nga Alba Punësim, e cila do të nëndimojë të punësimin e kësa. Kur premton... E vetë një vështirësi dhe i vetë një problem, ishte vetëm Gërsjana që dhe një qëndër... Gërsjana për shfarë do të ndodhe me trajtimin e Gërsjanës. Albana imi të lumëtur që ishe surpriza e pare, kësa e mbrëmje, dhe me Albanën unë kujtoj në fakt, sa rastet të tjera punësimi ne kemi patur dhe dhe një kursesh profesionale apo njësi akademish. Ne kemi nisur, ju kujtohet që në fillim, ne jo, me çmijen apo me shpendin. Në fakt me shpendin nuk kemi filluar. Shpendin kursin profesional dhe më pas ju sigurua puna. Në çmija, e cila punon sot, është vendosur në hotelin Sar, punon në spanë e ti. Kemi pasur rastin e Orit. Ori që punon në televizion Agon Channel, për kthyesja e shkëlqyer e këtij televizioni. Kemi rast tjetër që nuk e zbulojmë se s'ka momenti. Nuk ardhi momenti. Kurse profesionale, parukerie, elektricist, kuzhina, sa e sa raste në shkollat profesionale që ekzistojnë, akademi sportive, për sa e sa fëmijë të qendrës së ëndrave të dëshirave kemi quajtur ne Zyberalulli. Dhe me qënë se jemi këtu, kujtuam shpendin i pari që ka siguruar punë në përmjet surpriza jeti dhe kursin profesional. Në javën e kaluar, bëm edhe një tjetër premtim për Ezartën. Gruan e shpendit. Gruan e shpendit edhe ajo e pa punë. Ora, surpriza, kur e merë situatën në dorë. E ka seriozisht? E ndishëm. Ndishëm. All the time, people follow us where we go. We both should believe the path that we chose. And I owed you with such delicacy. No, they won't catch you. Mirë dita. Si jeni mirë, si ka gjithë? Grupi tuaj sot do t'i bashkohet edhe një kolege juaj, është Reza Arta, e cila do jetë pjesë e juve, do vazhdoj të mësoj atë profesion që jo e ka qirë dhe e ka pasë ndër. Pra do jetë kursante e kursit kuzhinës. Pra do jenë shokët tuaj dhe më thënë që do vazhdojnë, do studioni bashkë. Dhe njëkosisht edhe dy mësusët,
është instruktor albani dhe instruktor albani. Atëherë unë ju uroj shumë suksese, zarta kalosh mirë. Ju uroj gjithë mirat dhe të bëni një kuzhinjere shumë e mirë. Suksese. Faleminderit, gjithë mirat. A dhe një kuzhinjere e re shumë shpejt në tregun e kuzhinës, Rezarta. Rezarta, unë duhet të falenderoj Piro Janin, i cili pa frikë mund konsiderohet si pjesë e stafit të surpriza jeti. Ai shumë na kanë ndihmuar dhe ai shumë afër na kanë ndenjë. Duhet ta ketë zili edhe inspektoriati i punës, sepse e ka ofruar mundësi. Me një zemër gjerësi, por edhe me profesionalizmin e grupit të punës surpriza jeti, për të krijuar një lloj afrimiteti midis atyre që kanë mundësi ta ofrojnë atë dhe atyre që kanë mangësinë e saj mundësie. Kam derën. Si thotë Nën Tereza, unë mund të bëj një gjë që nuk e bën dot ti, ti bën një gjë që nuk e bën dot unë, bashkë mund të bëjmë shumë gjëra. Dakor? I ka thënë të gjitha Nën Tereza? I ka thënë të gjitha. Në histori të shumta që vijnë tek surpriza jeti dhe kemi parë një grua të dhënuar nga bashorti, një grua tjetër se cilës ishte privuar jeta për shkak të gjakmarrjes. Kemi parë njerëz që kanë pasur nevojë për ndërhyrje të ndryshme mjekësore. Dikush ka kërkuar edhe dritën e syve. I bashkon një fakt. Shpeshherë ndihem vetëm. Shteti nuk i arrin dot, si të jenë në qendër të Tiranës, si të jenë në periferinë e largët të Shqipërisë. Këtu hyn në lojë mjeshtrat e surprizës. Dhe dua t'ju kujtoj edhe një tjetër histori, e shohim. Ishte jashtëzakonisht e madhe për familjen. Kur nuk kam dashur t'i shkruaj dikujt për problemet e mia, por kam besim në misionin Agon Channel dhe në konsideratën që do ta marr përsipër. Jemi 6 persona në familje, aktualisht kushtet ekonomike janë shumë të këqija. Nda i shtyrë për të drejtuar emisionin surpriza jeti për të bërë të mundur operacionin e syve babait me shpresën të Agon Channel dhe besimin në Zot uroj të bëhet i mundur operacioni. Po, ju kam telefonuar për t'i thënë Zotit Aslan që kësaj herë surpriza jonë është ai. Unë e marë për t'i për operacionin e Zotit Aslan dhe ju siguroj të Zotit Aslan dhe këtë më të shikoj i fëmijët e ti, dhe të shikoj të lezoj, do ketë mundësi të shikoj familjen e ti dhe të kthehet në veprimtarinë e ti të mbarshme. Operacioni kaloi shumë mirë në pjesën tonë të anën mjekësore, realizuam në mënyrë perfekt dhe mendoj kemi shpresa shumë që Aslani do shofi. Në përgjithësi në mjekësi nuk flitet me terma 100%, me gjitha të unë jam shumë optimist. Sa kohë do t'i duhet Aslanit për të parë njerëzit e ti të afërt e... Ka qeni privuar nga sytë, nga shikimi, kjo do tjetë një moment shumë i rëndësishëm për të. Sa, aje me zje pretë, është pa durushme kjo moment besoj për një person që nuk shikon. Sa ko i duhet? Në fakt, pa dashur që të anëzirë sekretin, ka pas disa shenja që gjatë operacionit që Aslani filloj të shikon dhe ato mi përsoli që gjatë operacionit. Me gjitha të, po të mos ishte pjesa e duhur, ana mjekësore që sytë aji duhet i mbaj të mbyllur për disa orë, a i ndoshta mund të shikoj edhe tani të afërmit e vetë. Dhe Aslani sakrifikoj një jetë të tërë për fëmijët. Surprizës, ju deshjit në pak ditë për të dëruar dritën e syve Aslanit. Eja, Aslan, eja. Bashkë më djallin, eja. Më betë që e visumë, të dronë një sajë. Ju kujtojt si më gjithë herën e parë në të studio. Mbaje nga djalli, ishte syzët, si më shë Aslan? Edhe për të lërgohem? Ako më më mirë? Kanë baruar problemet dhe shikimin atër, do më të një. Abet, me vërtet shumë që. Një lundur. Aslan, si shkoj operacioni? Më trego pak. Momenti parë kur hoqe fashat. Eja pak të më në qëndër? Më falin një sekund. A, mikrofonin? Po. Nuk pas ka mikrofon, Aslani. Nuk pas ka mikrofon. Tani që dëri drita syve, me ndohet që edhe zëri mund të t'vi pa mikrofon. Po, nuk bëjmë do të mrej kulider në këtë pikë. Nuk arim do të. Aslan, më trego pak. Grat par ju përshëndes. Agon Channel ma goj sytë e mi. Agon Channel nëzori nga erësira në drit. Agoj dhe për ty, agoj dhe për ty. Agoj. Historia është e gjatë e imja, po i bishkurt. Doktori mre kullushëm, Ismail Halili, Zoti Bekoft, ju uroj gjithë mirat, Zoti a shpërblef me të mira, juve, emisionit surpriza jeti, që të sori të sonilë stafit, po edhe djali që në shkroj, edhe djali që në shkroj, se ndër njëherë mre kullit janë apër, po nuk kemi qelë si në duhet për ditë. Natyrisht,
Bërë të mundura. Më tregu pak momentin e parë, kur u hoqën fashat. Më tregu pak. Doktori më operoi. Baja pak të marrë mikrofonin. Po? Doktori më operoi syrin, filloi. Mbasi e përfundoi, më tha, Aslan, u kry. Me shëndet, edhe më bu fashën. Doktor mos e vej fashën, thash se syri im po deporton edhe fashën dhe po shef dritën. Vërtet e rije. Ashtë shumë e sigurt. Aja është njëri interesant, një njëri shumë i mirë. Nuk e di u bët ju, një sebeb që e gjedet atë njëri të mrekullushëm. Një doktor me dur tarta me një menjët mëritur. Unë gjithmonë do ta kujtoj me gjithë shpirë dhe zemër. Faleminderit shumë edhe një herë i them. Pastaj, më tha që 24 orë do t'i majsh fashët. Doktor. Ti s'duroj e do. Doktor. Nështë akshilat mjekësore duhen, por unë nga qoshi këtu isha hapak. O zot, gjenet, kolor, drit, gjithë shka këm pa. Kur një të në timës këm qenë ka që lumëtër? Kur një të në timës këm qenë ka që lumëtër? Dhe e zot, shkova në shki, pashë fmi, bashortën, gjithë njerëzit, vazhdojnë të vinë, gjithë farefisi, miqtë, shokët. Nuk po ngopë është dhëtë aslan, a? Habiten, nuk po ngopë është dhëtë parë. Se me kanë përshëndetur gjatë rrugës, unë si këmë pamë, dikush, ka me në ndryshe. Ju falenderoj shumë, shumë, u jam mirë njërës dhe për gjithë jetën. Juve, aslan, të mirat në jetë shpërblehen, sepse u sakrifikove për fëmijët, por ndonjëherë bëhemi shumë pesimistë, edhe kur bëjmë mirë themi, si ka mundësi që kjo e mira nuk na kthehet mbrapsht? Ndoshta duhet pak durim. Të them drejtën, kisha shumë shpresat. Duhet pritur. Kam lindur për s'dyti. Po ja që e mira u shpërblet tani. Nuk ngopën duke ecë. Në për qytet, në për lagje, në për fush, më besoni. Nuk ngopën. Shije, lexoj një herë vetë aty çfarë lexon të lutem. Ka madhe, surpriza je ti. Ashtu bra. U pash ato para ato. Ato më bomba. Ja, ja, ashtu me tema të mbarë. Ja, ja, tani e kanë gjali tu një makinë, kec. A do të makina tani? Ë, u gati. U tani vetëm premtoj që do të punoj shumë për familjen time. Jam gëzuar gjithë. E kuptoj, u duaj të falenderoj të djalin tuaj i cili u bën si agresor. Keni bën jashtëzakonisht një mrekulli, Zoti ja u shpërblef me të mira. Doktori ka qenë ai që ka ndërtuar. Ky vend pas ka njerëz të mirë. Ka njerëz të mirë, falenderoj edhe një herë doktorin. Doktori është që është jam ditor. Jo vetëm, po aslan do të dish diçka. E di si na surprizonë doktori? Doktori ka bërë një premtim tjetër qetësorit. Po, ç'është e vërteta, kene kemi edhe një çështje tjetër që ka probleme me syt. Doktori sot për fatë keq nuk ndodhet në Shqipëri, është larguar dhe ndodhet në Turqi, por më tha për të dielën tjetër, do ditë do të lajmëroj një tjetër surprizë për një person që ka një problem me shikimin. Aslan, u bëre auguri mirë për të kthyer dritën e syve. Edhe të tjerëve. Aslan, gjithë të mirat, unë të uroj më të mirat të kësaj bote. Më thuaj pak se lumtur je tani. Gjithë të mirat. Isha arsyeja, mos e harro. Mjekut, ne natyrisht jemi shumë mirënjohës për atë që bëri, ju kujtoj janë operacione që vërtet kushtojnë, por në këtë rast duhet ai Chelsea e thash, ai gur kyçi për të hapur portën e mrekullisë. Dhe kur vjen thot hapi derën, prisin të mirat të tjerë edhe në Aslan, dakor? Gjithë të mirat. Gjithë të mirat. Qetësor. Ai moment shumë i gëzueshëm vërtet. Më të bukura dhe nuk ka lumturi më të madhe kur e shoh Aslanin që vraponte nëpër studio, u ngjit i lehtë kur e kujtoi përpara 3 javësh. Po, para. Jo më tepër. Kur kemi shkuar atje afër, kemi mbar, kemi diskutuar me të dhe kemi folur këtu, dhe momentet kur kthen te kokën andi nga ne flisnim. Në fakt nuk dhe tani i besoj nën Terezës kur thoshte, bëni gjëra të vogla por vendosni shumë dashuri. Tani ne na duket e madhe ajo që bëri mjeku. Mjekut mund të duket e vogël sepse kush e di se sa raste të tilla bën në ditë, pavarësisht dëshirës ti për të ofruar dhe për ta bërë gratis. Por kur ka shumë dashuri dhe tek surpriza e ti, sa shumë dashuri është mrekullik, ndodhin.